Po shoqëroni me emisionin e Jona Tok, e koha është për kronikën e fundit për sot, që personazh ka një grua të fortë, e cila veç angazhimit së mësimdhënëse, qetësinë dhe frymëzimin e gjen në kopshtin e saj, të cilin e ka shndruar në një oazë të gjelbërt, plot jetë dhe dashuri për tokën. Në mesin e shumë grave që punojnë me pasion e përkushtim, Mirlinda Tishukaj nga fshati Skiftera i Vitis dallohet për forcën dhe energjinë e saj. Ajo shquhet si në mësimdhënie, por edhe për faktin që nuk e lë anash tokën e saj pa e punuar. Me dashuri e kujdes, Mirlinda kultivon perime të freskta në bahçen e saj, duke e kthyer atë në një vend të gjelbërt, plot frymë, punë dhe jetë. Janë diku rreth 25 vite karrierë. Ajo çka dua të them fillimisht është se kom pas një mbështetje jashtëzakonisht madhe nga bashkëshorti, edhe kom pas fatin të vijë të martohem në një familje jashtëzakonisht mirë, njerëz intelektual, njerëz që të mbështesin me të dy duart dhe më kanë shtyr përpara, se përndryshe ndoshta s'kisha mujt me arrit në politikë dhe në institucionin më të lartë të Republikës Kosovës. Po ajo që i kisha thonë vajzave të reja është se përvoja e jetës kudo që je, aty ku je dush me dhanë maksimumin. Të paktën me lënë gjurmë. E se ne jetojmë, jemi udhëtar në këtë botë. Një ditë kemi me përfundu, po ajo që kam besin mas janë vetëm veprat. Fshati Skiftera e konsiderohet edhe si hambarja në Moravës, edhe është e vërtet. Këtu nuk flitet për 20-tari, 30-tari, këtu flitet vetëm për hektar tokë të punume, edhe kjo më bën mundi shumë mirë, sepse ata njerëz që janë punëtor, ata njerëz edhe kanë mirëqenie sociale, po njerëz janë po ashtu edhe të shkollum, i japin prioritet edhe shkollës. Dita Mirlindës fillon, zgjohem herët, sepse unë mbaj edhe pula, zëj, ris, kam edhe blet, tash po du me sfidu vetëm pak edhe mbletari, edhe serrat normal që ma konsumoj një kohë caktuar, 1 orë e gjys, maksimum 2 orë dohet, deri në ora 10, 9:30, sepse mbastaj temperaturat rriten edhe normal që gjithçka është e limituar, nuk mundesh me punu më. Është sistemi ujitjes pikpik, nëse kam rezervuar mbushën, ja vëshoj sistemin pikpik, tash më varet koordinona edhe me shokun, sepse ai është kryesor, mirë po, une mbasi që jam ka shtëpia, tash për kujdesna pak më tepër, kam kohë më shumë. Une mendoj që tregu vendor duhet mu mbrojt fuqishëm, edhe mu promovu sa ma shumë, tash shumë mirë që ka biznese, ka femna që janë shumë suksesshme, dalin në përpanajire, edhe i promovojnë produktet e tyne, ka pas trajnimet ndryshme, sidomos neve na ka pas ndihmu shumë Fondacioni Kosovë Luksemburg. 11 serrat e para i kanë përfituar ato gra, cilat janë shumë punëtore, kanë marrë edhe familje me to. Kështu që dy serat i keni me forcat juja, apo keni fitu edhe një grant, apo pretendon në të ardhmen që me rrit sipërfaqen apo diçka e tillë? Jo, po të kam hapësirë, po këto nuk kam, vetëm 17 kam abar. Do ta kisha rrit pa problem, sepse është diçka që është për të mirën tonë, edhe shpenzon energji, edhe ka një kost të fitimit, po këto investimin krejt është kapital, më thonë që kemi investuve. Nuk kom desh me apliku, për shkak se punoj edhe unë edhe shoku, dhe ta marrin ata që kanë nevojë. Na kemi investu. A mendon që po japet përkrahja e duhur te fermat? Po te fermer kur nuk është mjaftueshëm. Asnjëherë nuk është mjaftueshëm. Po unë mendoj që duhet mi dhonë prioritet mbi prioritetet, sepse kur e siguron bukën e motit, është diçka shumë e vlefshme. Këta janë fshat shumë dërdhansa. Unë me bukën e tyne është ushqy Drenica në luftë, Dugagjini, se atje janë konë më dëmtu me shumë. Buka është shumë e rëndësishme. Ka vlerë të madhe. Është e vërtet që ndryshimet klimatike sinqerisht po kanë ndikim shumë të madh. Edhe tash këtë vit është dashur të ju qëndrojmë shumë afër, sidomos me ujitje, për shkak se ka pas temperatura shumë të larta, edhe normal temperaturat janë brenda edhe 10 gradë më tepër, kështu që gjatë tërë kohës duhet kesh kujdes, të kujdesesh për bimën, mos pe sulmon ndonjë
insekt ose ku e diune, pastaj e kanë edhe atë pjesën kur duhesh edhe pak t'i trajtosh, sepse është bukur e ndishme, edhe domatja, pastaj kam miell edhe speca, kam sallata, kam misër amerikan, është shumë i mirë, është i amël, kam somborg, domethënë kësaj. Shikore gjitha një orit për këto perime, që mu kujdes. Po, përvoja e bot vetën. Edhe kur kemi qenë, domethënë, familje të madhe, edhe këta kanë miell, domethënë, me hektar kanë miell speca, domate, domethënë, ju thash, këta kultivojnë, domethënë, edhe unë si familje, me bashkëshortin tim, nuk e lojmë tokën pa punu. Jemi mundu me dhënë kontribut edhe në shkollë, sepse edhe aty do të më marrë me nxënës, sa kuptohet, po kur të kthehem shpe, jam nan, jam gru, kështu që do të më marrë me angazhime tjera që vinë, më marrë edhe me djalin, me avansimin e tij profesional, po unë e besoj që këto gjana nuk do të më të pengu për më marrë të paktën një orë, 2 mja kushtu edhe serës, ose ndonjë profesion tjetër, ose pundore, ose çka do që është, do me thonë që nxjerr diçka profit, pse jo? Do thonë është diçka që puna mu më mban. Unë nuk mund të qëndroj me një vend, unë mundona me punu, çdo hapësirë që m'jepet, por po ashtu edhe me lexu, natë ke fundit i kemi 24 orë. Edhe ato do të mi shfrytëzu maksimalisht, sepse vitet ecin shumë shpejt. Jam të e sfidu veten në bletari, se është një shoqëri shumë organizume. Do të kisha pas shef 3. Do të kisha pas shef me desh në shtetin me punë që shedojnë ato, edhe që shebrojnë koloninë e vetë. Janë të jashtëzakonshme, edhe tash po mundona me kriju përvoja të reja, njëjtën kohë për shkak se ato kryjnë edhe polinizimin, ndihmojnë domethënë në serë, kam edhe një bashkë atje me pemë. Kështu që tash po kam qef me sfidu veten ka kjo anë, edhe me pa se dej ku muj me mri, edhe nuk ju frigona sfida, kam qef me sfidu veten, nashta edhe profesionin e ka bo si sportista, po në prapë mbrëmje kam 1 orë e gjys me djalin dal heci, e kam ato koha për mu që është. Puna dhe përkushtimi i saj janë shembull frymëzues për shumë gra të tjera në zonë, duke treguar se dashuria për profesionin dhe lidhja me tokën mund të ecin krah për krah.